Paraditën e sotme është prezentuar raporti i vlerësimit të nevojave të rinisë për vitin 2024 në komunën e Ferizajt. Ky raport u punua nga SFO Kosova në krye me Besnik Rustemin si dhe Albulena Rushiti Rustemi. Të gjeturat e këti raporti flasin për mungesë të pjesëmarjes së të rinjve në aktivitete rinore si pasojë e migrimit, përfshir edhe mungesën e informacionit për organizatat rinore. Besnik Rustemi ka treguar se ky raport do të ndihmoj të gjitha organizatat për të orientuar projektet e tyre. Organizatat rinore ka një bazë, ku ti një referencë kanë, ku ti bazohen ato, dhe masnej në bosë se referencë ta shqillojnë dhe nevojën e projektit ty në për tarmën, qoftë për denaturët që i kanë ata, qoftë edhe për aktivitetet e ty në vjetore specifike. Duhet të seksuar që kjo projekt që shta dashuria mbështetet nga fundi japonez për zhvillim social, që administrohet nga Banka Botërore dhe partneritet është dhe Komuna Ferizajt dhe CDF-ja. Raporti, dhe më thonë, ka një përmbojtje rreth 20 faqe, edhe i ka të përmbledhur të gjitha analizat në bazë metodologjisë caktuane. Ky proces, domethënë vlerësimi i nevojave të rinisë, është një proces shumë dinamik dhe shumë i rëndësishëm për institucionet lokale, në veçanti për komunën tonë, që me planifikuar dhëna dhe me planifikuar aktivitete konkrete gjatë vitit që jemi edhe për të ardhmen. Raporti domethënë është hulumtimi, në fakt është i paraprin hulumtimit që është bën vitin 2014, domethënë ka tash një periudhë 10 vjeçore që ky hulumtim domethënë bëhet të rishtas. Fatkeqësisht, me dhënat që kemi marrë në 2014, nuk është që institucionet në atë ku kanë marrë masa konkrete dhe ju kanë bazuar në shërbimet e dhënave që mirë i përmirësuan situatën. Mirë, por na shpresojmë që këtë ku, këtë zhvillim tjetër që e kemë në social, institucionet kanë qenë më të përgjeshme dhe kanë marrë dhënat konkrete dhe domethënë kanë shumë më bë projekte stabile të bazuar çte nevoja trive. Ky projekti domethënë i hulumtimit ka një target interesant, këso herë jemi fokusu edhe të këtrit e komuniteteve pakic, jemi fokusu të këtrit e zonave rurale, edhe i kemi dhonë dhe i dikon hapsir edhe të rinve në zonën urbane. Potenciali zhvillimor i Ferizajt në bazë të hulumtimit del që të rinjt e zonave rurale janë pak të informuar dhe pak të kyçur në aktivitete që i organizon komuna, qoftë rinore, qoftë kulturore. Mirë po, kur i pyetim platri që a keni dëshirë me marrë pjesë dhe a keni gatishmëri, ata thojnë që po. Me një farë forme, mos pjesëmarrja aty në drejtasht është për shkak mos informimit të drejt ose mos informimit në kohë reale, por jo për shkak mos dëshirës aty në për të marrë pjesë. Në këtë raport, kontribut kanë dhënë edhe të rinjët e sektorit të rinisë. Që kur projekt vjen prej mbështetjes që është në partneritet edhe komuna jonë, komuna për të rinjtë, që është financuar nga Banka Botërore me APL-ja edhe 15% që i komunës të cilën e ka zotuar edhe kryetari Aliu. Nëse flasmi për të rinjtë, jashtëzakonisht e lumtur që sot i kemi këtu edhe prezent edhe përfaqësues të organizatave, grupet formale e formale të rive, këta të cilët në këtë raport e kanë shprej krejt nevojën edhe interesin që këta kanë për projektet e rinis. Për kraje e vazhdueshme është dhënë edhe nga organizata CDF, Sara Simnica nga kjo organizat ka thënë se i gëzohet suksesit të këti projekte. Jam shumë e lumtur me pa suksesin e organizatës SWAG edhe me pa krejt këta tri që janë ledhë sot këtu. Me ndoa krejt informata që i keni në bazë rezultateve që i keni nxjerë. Edhe sigurisht jam e lumtur që organizata SWAG është përzgjedhë përfituese e grantit Komunat për të rinjtë edhe në ciklin e dytë projektit. Krejt kjo për shkak se ka pasur shumë sukses në ciklin e parë. Edhe krejt aktivitetet që janë zhvillu sidomos për komunitetet që janë më të cenushme në Kosovë edhe në Ferizaj në veçanti. Falenderoj shumë edhe komunën e Ferizajt për përkrahjen që ka pas ndaj gjithë përfituesve edhe ciklit parë edhe ciklit dytë. Shpresoj që iniciativa tila nuk kanë me undoar kur edhe kjo të jetë vetëm një fillim për të rinjt e Ferizajt. Ndërkat shprej shërbimeve më të kërkuara nga të rinjët e Ferizajt janë arsimi apo edukimi jo formal dhe udhëzimi dhe përkraje për zhvillim të karierës.